Ideali i lirisë tek populli shqiptar nuk ka pushuar e asë nuk pushon së ekzekutuar i kur. Është me të njëjtën fuqi, si në kohë përpjekjesh për qirim, si në kohë lufte, si në kohë lirie. Ideali i lirisë është ideali i dëshmorëve të kombit, është themeli ndërtimit të lirisë, i demokracisë dhe i mirëqenjes, sepse vetëm ideali i lirisë është ideal që nuk harrohet e nuk vjetrohet kur. Vendi nuk ndërtohet asë nuk zhvillohet pa këtë ideal, idealizëm, pa idealist, pa mbrojtës të vlerave me sublime të lirisë e të ndërtimit të atëdhejut. E të tillët, jo vetëm që duhet të rikujtohen, e për ata të shkruhet e të bëhet dokumentar, por për ata duhet bërë edhe më shumë. Andaj një nga këta idealist, siç është Fran Përdedaj, ishte një iniciator që një të këtill kujtimi dokumentar të bërë për ndihmat dhe kontributin që ka bërë diaspora në Kroaci. Bashkësia Shqiptare, Prefektura Bregdetare Malore, Rijek, gjatë viteve 1998-99, ishte njëra nga shoqatat që me kontributin e vetë nuk kanë pushuar kur së mbledhur ndihma për Kosovën, atëherë kur Kosova ishte në flakën e luftës për liri. Ishë kryetari bashkësisë shqiptare, prefektura bregdetare malore, si dhe nën kryetari fundit vendlindja thëret për Kroaci, Fran Përdedaj, rikujton të gjitha këto aktivitete duke vequar ndihmat e shumta, si në veshëmbathje, ushqime dhe mjete financiare, si me sjelljen e vullnetarve të UÇK-së të mobilizuar që vinin në front luftë të lirisë në Kosovë. Ju që ju përgjigjë të urdhit të shtabit përgjigjëshëm dhe tyren tuaj ndaj dheut e kryni kështu si që bëjnë trimat e liris, duke i përgjigjë nanës Kosovë në të cilin u lindëm dhe u kalitëm, në të cilin Kosovë në lindën gjyshët dhe stërgjyshët tanë, për ndaj jemi të detyruar të mbrojmë deri në pikën e fundit të gjafut, të mbrojmë plan për plan. Ju sot vlasën trima po i përgjigjin nanës Kosovë me gjakun tuaj, me trupin tuaj, që sot ju ja keni falë nanës Kosovë. Ju do të jeni shpresa Kosovës, ju do të jeni trimat e lirisë. Ju fret vendindja me padurim. Ju fret shtabi qendror i ushtrisë shërimtare. Ju vlasën do të luftoni për vendin tuaj, për nanën Kosovë, e cila i ka hapë kërhjet e i fret gjemë e saj, nga të katëra anët e botës. Nana Kosovë, trima të liris, do t'ju kujton në shdo betej, dalë që faqe bardh, se ju jeni nipat e Skënderbeut, Baramturit, Gurakuqit, Azembetes, Shabafolushës dhe Rifat Berishës. Zoti ju bekoft, Zoti ju rujt e ju ndimoft. Ku a i tregonte se ishte ai organizim që bëhej në form të organizuar për të sjell në Kosovë. A i rikujton se grupe më të vogël vullnetarësh bashkë me mjetet e tyre financiare. Kurse a i rikujton si sot kur më datën 28 prill të vitit 1999, kur u sollën 223 ushtarë të mobilizuar nga Kroacia, Slovenia dhe Bosnia, bashkë me 281.000 marka si ndihmë financiare që i dërgonin në frontin për luftë. A i nuk haron të falenderoj edhe të gjitha ta që ndihmuan këto aktivitete adhetare, si dhe kryetarin e Unionit Bedri Selmanaj, kryetar i fundit Vendlindja Thëret, shefi i shtabit të UÇK, Agim Çeku dhe Milajim Shukaj, pilot të njëherit edhe kryetari bashkësisë shqiptare të Splitit, ku bashkarisht patën nënshkruar për të ardhur vullnetar drejt fronteve të lirisë në Kosovë. Pasaj, a i rikujton edhe aktivitete tjera dhe rikujton atë kohë. Neve në Kroaci kemi grumbulluar për një 6 muaj për u kohore 281.000 marka gjermane. Kemi përsjell 243 ushtarë në Split, për cilësi se cilëve para ty në që flasë, une kam qenë. Une edhe Milajm Shuka, piloti shqiptar, kryetari bërësi shqiptar në Split. Ndimet humanitarët, cilët jenë bidhë në nivel Kroacie, jenë zbarkuar në Zarë. Në Zarë ka aktivista që s'kanë kërsy vetën as kohën me grumbullimin e këtyre ndima humanitare dhe vendosin e tyne në anije për
destinacion Durrësin Shqipnin për të ndihmu popullin shqiptar atje. Krejt kjo, mendoj që ja ka vlejt edhe ma herët me dojnë në pahë ose a i mund... Nuk është bërë një dokumentari kësa në tyre për punën e madhe që në kanë bërë shqiptarën për atësit. Edhe e pyjtje shumë me veni ndërum, kja e pyjtje është... Edhe unë e këmë bërë pëse përheshtim edhe sa ko duhet me heshtë. Cila është arsye se na heshtim. Neve, vëlleti ka qenë shumë i madhë. Vëlleti ka qenë shumë i madhë për me ndihmu popullin. Unë e di një rast kërë kemë përcjellë ushtarët për ushtrinë shqiptare në Shqipëri, ndjem të ri silleshin në rrugë. Kurse shqiptarët në diasporën kroate, në shtetin kroat, kishin lënë familjet e lokalet e punë të veta dhe jo kishin bashkangjitur ushtrinë shqiptare për t'i dorë zotë vendit. Tani shofim shembullin për shembull, shofim tash mos dalim jashtë këtë kronikë, po çfarë shembulli për mirë jep rasti i Ukrainës si mobilizohen njerëzit për vendin e vet. Diaspora këta e ka pas në shpirt. Qoftë me dhonë mjetë financiare, qoftë me trupin e tij fizik, nuk e kanë kërsyer veten. Edhe pa diasporën besoni që lufta kishte më konë shumë zbet. Dhe padrejtësia që ka bën strukturat serbe ndaj nesh me neve për na besën bota që neve jemi në drejtë dhe jemi në vendin tonë dhe për na dalin Zot. Kjo ka qenë një gëzim i madh, mirë po edhe pse i vujtëm pasojat gjatë bombardimeve popullata edhe më shumë filluan vrasjet ndaj popullatës tonë, duke jo hakmorë NATO-s edhe neve. Serbet e kanë këta në gen historikisht që kur nuk mund më përballu me frontet, vrasin njerëz pa fajshim gra, fëmijë e pleq. Njëjtë po ndodh edhe në për vende tjera, ka kanë origjinën këta. Këtë punë unë nuk e kam bërë vetëm atje. Pse unë kam marrë mesupët e mia do përgjegjësi më të madhe se tjerët, ajo është shifet edhe në dokumentar, por kjo punë është bërë me ndihmën e shumë tjerëve, aktivista këtu përfshi Zagrepin, Varaždinin, Istrën, Zarën, qytetin, 10 bashki shqiptare që kanë qenë aktive. Dhe këto bashki shqiptare kanë pasur kupolën e vet Unioni Shqiptar Shqipëri. Kryetar i Unionit ishte Ton Marko. Dhe na bashkëpunim me ta çdo marrëveshje, çdo organizim e kemi bërë së bashku. Në koordinim me shtabin e përgjithshëm në Shqipëni që ishte edhe strukturat e ushtrisë shqiptare dhe drejtoria politike, me Agim Cekun, njerëz, është edhe një oficer që duhet me përmend, që ka qenë i pandashëm, Mark Shala, një major, një oficer i lartë, një kapitan i rrethit Cërmjanit në Kodrali, Zekalia, ai ka qenë një oficer, që i ke marrë do detyren edhe pe i shtabit kanë që shme organizu atje, që shme i mobilizu, që shme i organizu më arë, se në fakt unë në Francë kam qenë vetë, por unë kam bo ata që lufta, po, kem bo ata që pritej për nesh mi organizu më arë, vëlleti ka qenë i tynë. Edhe ushtarët duhet mi falendru atëhere sëtë, se disa jenë edhe të ndjerë, vëlleti ka qenë i tynë më arë. Shumë herë për ndëgjene për dokumentarë, unë i kom që, jo, ata kanë që vetën, unë mendoj, ne i kemë organizu. Ata, se cilë ushtarë ka marrë detyren e vetë, mi do të zëtë atë dhe. Mënyrën që i kemë organizu, aja neve në kodosh punë ma shumë normal, po ata këshin marrë mi vetën një rëzikë që ishte në pytje jeta. Mesajë im është që unë e maspari i falenderoj të gjithë ata atë herë, edhe për kohën që s'ke mujt me zbardhë mundin e tynë, asë mundin tonë, edhe hasjan të mi që s'ken kërsy, që kanë qenë njerë që kanë dhonë mas shumë të thuja pa i dalu tjertë, kanë dhonë shumë për ndihme financiara, se dhe mos, po edhe unë e duke qenë vetë hasjan, hasjan paka shumë i kanë lënë onër, si që dini edhe ju vatër, Porta Lirisë, Sofërë, gjitha këto, kur vje punat e pushka, i ikin diqysh përgjësive. Duke harru se ka pas edhe të pushkës, edhe të Sofërës, edhe të kontributeve dhe gjitha pritjet e përcjellë që i në bërë në për atë kanal në has, edhe unë si bashkë hasjoni tyne, si bashkë adhetarë, si bashkë kosovarë, shqiptarë, bashkë me gjithë, kemi dalojmë me kontributeve. Dalojmë për visë e tjera më kontributë, po unë së përkëm dëshirë mi bu ato dalime, unë përkëm dëshirë që mundin e tyne me që unë vend të pakten për mes
një dokumentari. Aja ka vlejt. Ata që kënë arthuja se gjithë ata që kënë përnu me mishë shpirt drejt për vendin, nuk e kanë gjenën e mija financiare. General Rustem Berisha rikujton gjitha këto aktivitete sepse në atë kohë ishte kryetari bashkësisë shqiptare në Kroaci. Kur ai pasaj vije në front lufte e këtë detyr e pason Fran Përdetaj. Fillimisht dua ta falenderoj Franën që ka marrë këtë iniciativë me i pasqyrua aktivitetet e asaj kohë, sepse ne jemi dëshmitarë se shumica e ngjarjeve, aktiviteteve që i kemë bënë kaluar gjatë historisë, për shkak se s'kem lënë gjurëm, s'kem lënë shënime, edhe ato janë zhduk. Kështu që në këtë rast dua të përgëzoj për këtë angazhim tina. Unë përmes disa shokëve atëherë si kanë qenë, dhe më thonë që na kanë ndihmu Beqir Rakipi, Shukri Bishi, kom arrit me njoftu disa intelektual të asaj kohë që veç kishin fillu këtë iniciativë në nivel të Kroacisë, Rami Zavdyli, generali, pastaj profesori Belul Brestovci, Mensur Gjergjizi, edhe disa të tjerë, dhe për shkak të respektit që ne kemë gëzu në atë kohë në Delnicë dhe në Kroacië dhe për shkak kontributit, këta kanë kërku prej neve që na të fillojmë një iniciativë edhe ta themelojmë bashkësinë shqiptare në prefekturën bregdetare malore. Ashtu dhe ka ndodhë, kemë fillu, në me thane, kemë kriju këshilin inicuës, e kemë bajtë kuvendin themelus të bashkësisë shqiptare, më kujtohet atër në atë kohë ka qenë me klubin e Hekuru dhe apo Zhelezniqarit në Rijekë, që shë kanë qujtë atëherë. O zgjedhë kryesia, komisionet, këshilet që kanë qenë bazuar në statutin e bashkësisë, edhe pastaj kryesia kanë zgjedhë mu si kryetar, edhe gjatë kretë asaj periudhe dhe tëtë dy mandate këm qenë i zgjedhur si kryetari bashkësisë shqiptare të prefekturës bregdetare malore. Një periudhë jashtëzakonisht e vështirë, sidomos ka qenë periudha e luftës, ku ata ashtu më balafaqu me shumë sfidat natyrave të ndryshme, shumë shqiptarë të Kosovës kryesisht kanë qenë që kanë ardhë dhe kanë shërby në Kroaci, edhe e kanë lujt një rol edhe ju kanë ndihmu shumë njerëzve, shumë ushtarve në atë kohë, i kanë përkra, sidomos ata që s'kanë pas ku të shkojnë, ju kanë ndihmu me pasaporta, me ushqim, me mjete materiale, edhe më shku, edhe biletat ja u kanë pagu, më shku në drejtime, të caktum ka, ata kanë dëshiru. Edhe me këtë rast, vërtet, nuk duhet mu harrua, e së është një merit që ja vlen të kësuat. Kemë arrit me fillu mësimin plëtsus në gjuhën Shqipe, me programe, me arsimtar, ose mësim dhenës që kanë qenë pagum për i shtetit kratë, për ortë që i kanë bajt me nëzonsë shqiptarë. E kemë themelu ansamblin Shota që ka marrë pjesë në për festivale, sidomos të pakicave, se zdo njëherë në vetë të mbajshin në prezentimi kulturës, tradites të pakicave në komunën e Rijekës, edhe kryesisht këtë ansamblin Shota kontribut të veçant kanë dhonë të rritë e asajone, po në veçanti student e fakultetit të Rijekës mjekësis që kanë qenë atë kohë. Hysen Beqaj në këtë intervist rikujton pjesët e atyre organizimeve që shqiptarët e Kroacisë ndihmuan luftën e Kosovës. Ai me rikujtimet e tia edhe i rikujton këta për atë kohë të lavdishme të kohës ku luftohej në shumë fronte për lirinë e Kosovës. Ma momenti ma presh ka qenë ku i kemi pregadit një 200 djemë tri me një të bim, në dhe shtuar,
për me përgatit me autobusa dhe në Split, në Split mbrojt për Shqipëri, për me kyç del për drejt në frontën e ushtrisë lehtësore të Kosovës. Aty ka qenë momente më prekësyni e të gjithëve, ku e kemë bërë ata djemë tri, me lot... Një pas djemë nga hasë aty? Shumë. Pikështë aty ka qenë një pjesë shumë mora. Pas flasë, mesin aty me dojtë mi, kuishi, nipa, po në mesin aty nuk ka qenë një, më kujtohet një plak, ata djemë tri, thëshin do të shkojmë, do të vdesim po Kosovën. Aje bloke tha, jo, tha, na ju për cilëm ju, jo më shku më vdekë po Kosovën. Po ju më shku me shliru Kosovën, e më nga këthy njeve të gjallë. E na më ju gjithë në Kosovë, ju vë gjallë, jo më shku. Aty e ka lujtë rolin më të mojën, Frana. E cili ka qenë u e liese e të gjithë komunitetit shqiptarë në primës ka kërënës ka Gjopani e Shakan. Na nuk e kemë kërsyje për flasë për onën ekonomike, tonën, unë shpesh e kam një mendim timin personal, ndoshta edhe një erë në pasmërin të një ushtarë i UÇK-s, unë një vjetën shumë krenuar, sa do pak që kemë thonë një kontribut tonën ekonomik. Mendimi jem personal është veteran të vërtet, të ushtrisë lehtësore të Kosovës, pak bëhon sot për ta. Me gjithë që nuk kom qenë pjesëtar i ushtrisë lehtësore të Kosovës dhe për denon, po ku i shof një ushtarë i cili i kalon gjymtyrët e trupit në frontin. Andaj edhe sot bëhet për 170-200 euro rrugëve. Më të vërtetë kjo shumë pak për atë kategori popullit tonë. Tash kemi shtetin tonë. Domthonë funksionon shteti edhe nuk duhet milion më bëhet rrugëve, sidomos ushtarët e vërtetë që kës me ato rrugët minimale me 270 euro, 300 euro, e që në të dhejtë sa është, 170, kjo është, në nëshmim për ta. Mesajë jemë keme qenë forcuar sa do ma shumë institucionet të Kosovës. Një institucionalit të ndymohet këse kategorie të veçantë, në qoftë të ka nevoj edhe mendimin e komunitetit biznesit, diasporës, apet nuk duhet me kërsy, nuk në gjonë neve, asisën me një ndim shtetëve, jo vetëm Kroaci, për Gjermonisën, nuk kushton, sidomos ata që nuk kanë vend banim banesa, një ndryshme të ju ndimua së kategorie të cilit, ato janë mënyrë më shëndetshme e popullit të Kosovës që ka dhënë për luftën tonë, për shlirimin tonë, më të folim për lirinë tonë. Sot jemi të lirë, janë më rrugë në për qytete, në për fshatët tonë, shkojmë në për shpijet tonë, më më kujtohet vetë në rast 97, 98, prej për e zërinë e gjenë fshatin temë, ku më rrinë që aty në dishen të gjithë fshatit vishen, a më rrinë e mirë, atë në ali kush rrugës. Sot e kemi lirinë tonë, këtone, këtë diri të shtajnë që nga ka ardhë, të fëtë të falendëru e pikështë kontributin më të mëna të ushtrisë lehtësore të Kosovës. Për do të në Frana, fjallët janë pak. Kyn e ka hup edhe biznisin e vetë privat, vetëm për me dhonë ndimin sa do më të mëna për ushtrisë lehtësore të Kosovës dhe për me organizu e me bashku të gjithë rrimët, të gjithë njerëzit e komunitetit prefekturës primës kërkuarës ka Gjopanija se e quatë. Profesor Isa Morina, duke rikujtuar të gjitha ato kujtime, e rikujton formën e organizimeve që atë bot i bën për të ardhur diri në front të lufte, që ishin pjesë kryesore e logistikës. E të pa nevojën që ishte qështja e fondit vendin dhe rathret, ajo ka qenë shkas për të shku atje, edhe për të përgatit disa gjona të cilët në u nevojqin për nevojën e luftës. Qëftë materiale, qëftë armësh, robësh, qatë karaktere ka pas shkumja ima atje. Duke mos u nda fare nga pjesa aktuës, Lidhë Shberin me Kosovën edhe Kroacin ka qenë shkas që kemi shku në atje, edhe s'pari ku imi shku në Rijek, aty ka qenë Fran Përdedaj, kryetari i klubit të shqiptarve, edhe ka bën një mrekullie të hatashme në atë kohë, përgatitjen e ushtarëve për në Split, përgatitjen e njerëzve që kanë pas nevojë për strehimin familjar, që i ka të bu pas të krejt, shqiptarët e Hasit, që janë me zeje bukpjekësie, i ka të buën në Rijek. Aty kemi njësë punën mas përri për regullimin e qashtës të
kontribute financiar për vendindjen të rret. Mës më shku në tjetër kapo, sepse ne nga duke me qato tola, me qato materiale, më shërbyë ushtria në Shqipëri, përgaditja, veshmathja, armatimi, edhe me bisedën e ti që ka bon, në kras, ka të ka pas edhe shumë të tjerë, nuk është mës mi përmenë s'pa ku bërëm një disa shumë, ka qenë Hilprek Palaj, profesor, inderur, ka qenë Ismet Mërina, edhe ajo është me fakultet, kanë qenë edhe mbi 28 vetë, që ashtu diçka afërsisht, që kemi marë pjesnat, kemi marë atë vendim, na kemi vazhdu pas taj si, e ka do si cili terenin e vetë, unë mas shumë të kumë pas terenin e bregdetar, sepse terenin bregdetar mas shumë të janë shqiptarët e hasit, me bukëse, zetarije, argentarisën. Mas aty në pastaj i kemi da dëtyrët, unë më një farë është shumë një punëtori hatashëm, tonë kajtazi e me kerë. Nuk ka pjesë të krasisë që kemi qenë për me ta, edhe kemi kontribu në mjërë të pa zavendësush me ta thamë ashtu. E edhe frenë për deda që ta dy vetë i di që i kanë hupë krejtë pasurinë e vetë, e kalonë mas edhe kanë shu zetaria të ngajtë mas punës për Kosovën edhe luftën e Kosovës. Si, po, ka qenë kjo formë po, organizimit? Forma organizimit ushtarak ka qenë nëse ju kujtohet ku u bo shkatrimi i ish Jugoslavis, a me të ushtar tanë që ishin shqiptar në ushtrinë sërbe. U duke ata për mos më vrana në mes veti, ikën edhe dule në Kraci. Në Kraci pasë ata u duke dikush me drejtua ka më shku. Edhe ato ka gjenë. Një prej atyne ka qenë frënë për deda e cëllë i ka odhejtë ata mbi 200 kusur ushtari ka odhejtë dhe ka qënë splitë. Kemi na disa rastet, veçanta që përëm, i kemi dhënë ka 3 herë pare atyne njëzë për mi qua atje. Në organizar kërësor për rështimin edhe kalimin me anije deri në Shqipëri. E ka bënë frana edhe besej që atë kontribut nuk mund kërkush mja më hu. Po, mësë për paskon gjithë që ta. Gjitha qytet, i kom e emnat, bi emrin, për i Dubravnikut, e deri në Posushje, në ka qytet që s'kemi qenë dhe që s'kanë dhënë kontribut. Tin Kajtazi, i cili rikujton edhe njëherë gjitha ndihmat e grumbulluara dhe i cili rikujton edhe ndihmat e tia dhe familjes së ti, duke rikujtuar edhe angazhime të bëra atë botë. Në fillim, jam vetë angazhu, pa më thonë kërkush, në fillim. E dikur kur më që parat në rek, dikur më kanë dhonë letrën e njoftimit, se e ponë që po përnoj për atë punë, e këm pas letrën e njoftimit, po, shka për thamë, unë i këm pas largë, se lika është me si përfaqe ma madhe se Kosova, a banorë, i ka pas 54.000 banorë atyre. E kur shka ishe ti, ma shumë arzja që i për rrugë se, që me shërpare për e ti. Të në shikarë lajisë ati në Gëspish, me ta në lese unë e këmë pas letrën e njëftimit, kjo e konë pak maj shletis të ka goja, ka se, së kjo është me na haja maj madhë hona, haja, dhe që kena më letë sa kena mujtë. Kështë, dyrë ka ngotë si ka 6 mujtë lufta, konë. Pra na konë atje në rjekë se na e në konë edhe kur kena bashkë në davotime për gojën e për demokracia, shumë e gjëna, prej aty, a e gëspishin asin në rjekë, që e ona jonë. Në gëllinë atje, në Jozefina Kajtazi, në kishë, kërim ledhin në mbesha, kërton. Që ditë, edhe Kajtazi, shtë për zërin, dalen për Kajtazi atje, prizimit, për i Krashtin Gjersh, nëse, në Kajtazi me Krashtin Gjersh. Në qëtë mbesh, shka i kam ledhë, shka kanë dhonë kratë pare për Kosovë, i kam ledhë, për na, patëm fatin shkum ati të aja, edhe aja na i ka dërzu ledhë me lënë hisë të pare, sa e në konë të shkumë, qëtë janë ato, 3-14.000 markë, adi me qëto, edhe i kina dërzu. Asaj bile, i kina me të bashkë një mirë një hojë, mirë një hojë.
Qazim Shehove, primtar i palodhur i çështjes sadhetare, i cili rikujton të gjitha ato kujtime, e tha se si organizoheshin ndihmat dhe format për të ndihmuar Kosovën dhe luftën e Kosovës. Ai nuk harroi të pohonte se të gjitha kjo ndihmë ishte edhe një lloj obligimi për të ndihmuar lirinë e Kosovës. E kishim një mbledhje. Ja nisë 30 veta ishëm, po ishte dhe Argim Qeku. Dhe nësë dishim shka të bojmë. Dhe thera Argimi bëna thotë kësho. Tha 3 veta shirojnë tha vendin. Ai që din më organizu, oficiot që kanë shkollën, ai që ka zemën e ka pushën, edhe koleta. Pa koletë këta kërgjusën bojmë. A thera nësë kishëm mundësi më arë tonë këto, se kishëm dhe qanë dhe gjithë. Qa me bon organizu, mba të mundësi tona, sa të këmë mujtë mi më mbledhë mjetë e mi prëmbërë ushtërinë tonë që shenë tarë. Edhe aty filloj. Prej Dubrovnikit e në përreq, nuk i milon vend pashkue, të hasjant është ma beti. Ku shkoj shumë dera qeltë. Kemi njerë që kanë dhonë shumë, kemi familje që kanë dhonë din 80.000 marka. 60.000, 50.000, Mestasevich. Ma shkurt krejt ishin për ndihmës, për ushtërinë tonë shërimtarë. Edhe fillu më pa. Frana konë në Rjekë, kryetara konë atje. Na i kishëm në sqeke, ma shkotëm 15 vetë i mikon që kemi ngojnë për këto... Në për njështë tanë, ku i kishëm, po. Po, në kanë një mua dhe kratë bajgo shumë. Dhe kratë. Pa dhe me mjetë, po mëra pa dhe me armatim në kanë një mua shumë. Kështë që... Kontaktet që shi mërshet edhe me ku i bëjshet kontaktet? I bëjshet në Zagreb i këmi bënë në pivovar, i thojnë atë. Në Zagreb i këmi bënë, mbjellën këllatë që da javë e kishu. Shka bënë shumë një javë, atëherë i mbjellë shumë ato rezultatët shka kemi mërinje. Dhenë që atë moment. Pra pa i mbjellë shumë ato, i mi konë 3-4 vetë që i mjetët i përcjellë shumë. Ku i përcjellë që deri ku arrishit mi po ju? Na i mi konë shëshata jo, në konën. Ti i konë kryetari shërqatës? Unë i më konën kryetari kemi pasur është liqenën, të pari. Unë i më konën kryetari. Se unë e më shumë i rrënë ma tepe kështu më nga, kështu për jashtë. Po këtë e kanë pasën, blenë, vletën e kanë pasë tonë njëtë. Nuk ka pasë të jo ajë ma shumë, jo ajë ma tonë i më konën të nga shumë. Prej më dvogli që një fjallë dhe më i marë e tja. Na më vlalë ku e ndihme të fjallë për Argim Qeko që nga tha mësi, i thirëm Frëngjit, edhe formum shëqatën Hasi, në Zagreb, këtë e dhe. Edhe atë fja kemi fillu me mjetët, e unë në mëra për e më konë, të në herë ti më konë që i kumë përqelë për mjetët për eshtë. Po në pa të më pru një farëbëndimi që shëqata jollë, mi quhet të zotë shpisë. Kush ishë kriministë, neve se në ndërësëshim partitë. Parti popë. Na kishëm vetë minimua, sa kemi mundësi minimua, rëndit tonë. Edhe atërë duke me aqua, i aqeshëm Isa Mustafa, ishte ministë i financëve, dhe Berbër Kosh ishte... Do kriministë. Qa ashtu. Kërë bënë qeveria përkoshme, atërë kemi qua Jashar Salihut, në Zvicër. Na kemi pasë kryetarë mas rëzdiqenë, së bënë frokë për këpallaj. Në zimit. Me frokin në këmi qua shumë herë mjetët bëjarë bashkë. E unë i thë ishë në frokë, këshërë bërbacë, hebërë bërbacë a gjallë, s'ka bëthu, lutër bërka Vatikani. Se unë e për lutën këne ka kona tjetër, ka qabja. E këtë në bëndë dy lutje e shara ka lëmë kufetë. Tëtë herë i këmi qua para. Në e pëngesë? Pëngesë kurës këmi pasa. Por rëpër sa që ato këkja, u Krishtaki, kemi ty lutën Vatikanit, unë e këndhej, kemi kaluë mirë. Kemi kaluë pa asë i problem atë mjetët që kemi quë
A jeni kur mas ndonjë të kënaqur me veprimtarinë, në fakt me luftën, mas luftë, sa jeni të kënaqur me këto që keni ndjenjë, që keni po? Po, unë e shoh shumë mirë. Kosova nuk o keq, ku ishëm nani, qysh jemi tash, mu po më doko shumë mirë. Mundu të halama mirë më konë, po edhe kjo dhe tash shumë për para ka shkuar. Që më pasho shama hasi. Tash onë suku ka Istra, e thomë në tjerë, është ma zhvillu me në Kroasi, gati si Istra, bo. Me kanalizime, me ujësia, me... Shumë bukra, shumë bukra, bo. E shumë. A ke marrë nëjë dekorata, nëjë mirënjoje, s'po ku a... Po, kam pi shtabë, pi atë, po, po. Edhe këtu, pi shtabë tonë. Pi shtabë tonë. Kusht ka dekoruar? Shtabë i përgjithshëm. Shtabë i përgjithshëm është ishë? Po, po, po. Agim Qeko? Agim Qeko ishte, asi. E në Kroaci? Po, në Kroaci, në Kroaci, i kemi të do të Kroaci së kemi. Po, në libër ka dalë atje, se aja zhupania ka lojtë që a qarku, njën 4 vjetë e libër, edhe atë nësë ma kanë hupat, e kanë shku atë libër, ata kanë shku, po. Ibrahim Bityqi ishte njëri nga vullnetarët që nga Rijeka i organizuar për këto organizime, erdhi nga Rijeka dhe angazhohet në zonën operative të Pashtrikut. Unë isha qysh në vitet të letat të katër, isha si punëtor, kisha shku në Kroaci, përshka tre thonave cilat edhe egzisteshin, si shkollimit si atyne, edhe përshka këtë nivojeve dhe kushtën, si u duke, si familjarë për shemën. Ishëm në mështë tre, edhe qëllova në Kroaci në kohën edhe kur fillej lufta, por me atë ishte një e mirë si shqiptarë gjithë pëneshin, edhe me edhe punën e tyne e kishëm edhe klubin, cilë nuk ishte letë në atë kohë, që të kemë edhe klub, bëtë rëthona, po pas luftës Kroaci u zbëtën disa tensionet edhe fillum edhe me shokë edhe me ta kryetarët që të kishëm, si për shemë, generali Rustem Berisha ishte kryetari pari klubit, pas taj me angazhimit e tina erdhin luft, fillaj luftët dhe me thonë, a i kishë angazhimit e tina, qysh në atë kohë, në mosin e saj kohë, isha i lemrum të Rustemi si vëndëtari parë. Po rëthonat ishë në ashtetësishën, edhe a i kaloj me grupin e tina, a beja, të tjertë, si nuk më shumë nejë t'i dim t'ashtë gjitha ato, po u fleske edhe ishte e rrugës, edhe ishte një vëndet i mirë i tyne, edhe gjithë shokëve atyës që ishim punuar në Kroaci, vëndet i madhë i tyne, interesimi, po nuk mëjtëm në atë kohë me ardhen, kërë erdhen këta. Rëstimi edhe këta, se ato i kishin punë asisërës që edhe erdhen luftë. Pas e rëstimi, e dërzoj në detyret e Frana, kryetari Frana. E morë kryetari i klubit Frana, edhe o bo organizimi i Mirfield, u të bunë mjetet, u të bunë gjitha, për vetëm nuk kemi pas armatim. Të gjitha tjerat me vëlletin e mirë, gjithë shokve, dashamirve, kroatve, ku i falenderoj shumë, edhe ata, për zemër qështë që në kanë mërësu, se edhe ata i kanë ditë të punë, po nuk në kanë për në kukurë edhe në kanë një punë, me uniforma si kanë të buën, me gjitha pajiset, kemi orë për vetëm armatimin si kemë pasë. Apo organizimi në rjekë, gjitha rrëthinat e njëne, suko si kanë ditë ta, po rrëth 200, ma spekulej me ato, këta i kanë numrat e saktë, po se na kishëm vëndetin, nuk moj asti numrej, ishëm me anije cilat asë, autobusit nuk moj të thamë të saktë numrin, po e dim ta normal organizatuar që të asti, falemenderimi jo shkën tyne, se kanë punu, pa në hëllë, e jo një ako vëndeti i jonë, edhe ako është edhe obligim, ako e jonë, se u po se shka boni, edhe kemi arë dhere në spletë. Spletë kemi në një, në dorsë kemi arë, kemi bo pregaditit servitore, kemi hinë, kemi arë në pozicionet e luftës, ku kemi posë komandant Bilal Sylën edhe Rahim Bekteshin. Unë jam konë e brigadën
Njësia speciale, operacionin taktik numër 2, komandant i njësis ka qenë se letin Gashi. Unë se luftës për e japin rejen, sa duhun qeverit të një pas luftë? Po, qeverit si qeveri. Pak kemi zhgënim. E në kështë kretë, në është qështë, po ka ngecjet mboja. Ka ngecjet mboja, si dhe mos, kërë përmenet lera o qykës, do të mi posë pra si do të distancuemi në desene. Jo të thomi veç shka të na vjen, po ti kemi pak pra si është, ti kemi një respekt, se armiki nuk pushën kërë. Drejtësia ka uzës dhe forca morale, që luftoj për të drejtën e liris, është më e madhe se gjdo ushtri. Ndihmat dhe vullneti saj i kishte edhe misionin e bashkërëndimit me forcat e NATO-s, për të treguar se Kosova ishte për liri dhe se vetëm liria ishte çmimi që i duhej kësaj toke. Nga prefektura bregdetarë malore, ku kom qenë unë kryetarën gjatë luftës, kanë ardhë emrat mëdhej në luftë, i madhe Abeja, Bekim Berisha. Agim Çeku si kryetar, si shefi i shtabit përgjithshëm. General Rustem Berisha si komandant i Kosharës, betejës së Kosharës, Mungarjeka. Indieri Afrim Beka. Atëherë tani është edhe oficiri i lartë Mark Shola. Nga Rijeka kam fjallin, se një oficer që ka qenë aktiv me neve e që ka kry dëtyra transishme, ka qenë edhe Zeka Lija nga Kodra Lija, një oficer i lartë, kapetan. Edhe nga oficer që Togeri, i Dezbolja Togeri, edhe i ka orë, Fajk Gashi që ka orë nga Loshina, e s'ka qenë oficer, për ka qenë një vepëntore, si li tash është ndjere nuk jetën, i kishëm, më siguri që i kishëm betë borshë. Dëmë Rijeka ka qenë një thuja një shtab në vete për kohën dhe i avlen me përmend sepse në kohën kër unë i këm qu deri në Ljubljan e shef Jasharin ta një ndjerë, Zenel Halitin ta një ndjerë, Samedin Malokun ta një ndjerë, ata nuk në vëran luft. Pe i grupit që i këm qu herën e porë kër ka ra, kër ka fillu lufta me 5 prill, unë është gjallë vetëm Safet Abdullohën Garovic, grupin e parë. Aty e këmë taku Bekim Berishën të orë me Hakif Hamitin, kapetan i klasit parë, një oficer që kënë orë në celulet e para të uqëkës. Dhe para se më orë dhe unë kryetar, ishte kryetar i bashkësisë shqiptare Rustem Berisha. Atëherë ka vepru si ishte ndihmë për Drenicën. Nuk ishte hap hala fondit veni nga thret, se pas taj më kanë emnu edhe nën kryetarët fondit, ishte Rustem Berisha i cili punoj deri sa këmë mordu. Kur ajo u rështua në ushtrinë zhvillimtare të Kosovës, pas taj une jem zhjetë kryetarë ka mesi i majit, aty 15-17 maj, edhe unë këmë punu, këmë vazhdu aty ku i kalon Rustem Berisha punët, e kalon shështin kryetarë artistike të formuar. Kallon shkollën, mësimin plëcusë në gjurën Shqipe, unë këmë gjithë gatshme, atë vetëm që unë i kam përsërit. Veç 31 od početka nove školske godine u riječkim klupama za učenike albanske manjine još nije zaživjela zavičajna riječ. Prijeve za nastavu na albanskom jeziku još traju, trenutačno je na razrednoj listi 30 učenika, iako bi albanski osnovnoškolci iz Županije mogli napuniti 4 razreda. Gdje će se nastava održavati još se ne zna, za učenike iz mjesta udaljenih od Rijeke nije utvrđeno tko će pokrivati troškove prijevoza. Roditelje najviše brine, kažu u zajednici, kako će program od 5 školskih sati tjedno učenici prihvatiti pored već preopterećenih sadržaja redovite nastave. Neve do të shikojm, maksimalisht bojm shmos që mi tonë në gjurën Shqipe të vazhdojnë mësimin këtë vetë. Me kese ardhja tham që mësimi shkollor në gjitha shkollet ka fillu, mirë po në bashkësinë tonë ende jo, për shkak se nuk jenë të buar gjithë në nxënësat, të cilë se me listën e nxënësat, kur morëm listën e nxënësat, pastaj do të dorëzojmë listën e nxënësat dhe në bazë të asaj listës kërkojmë
ndihmë edhe nga prefektura edhe nga qeveria. Ne do të mundohem me i përmend edhe nëse diku i mbes bosh i kërkoj falje jo me qëllim. Antarët e kryesisë që kanë vepruar me mua kanë qenë Nres Berisha, një arsimtar që ka qenë i pa lodhën non stop, që ka qenë i pa nda me mua, ka qenë Mitalip Jashari, ka qenë Mehmet Buzhala, ka qenë Shaban Shatrin nga Hosi, ka qenë Hil Lekaj nga Zymi, ka qenë Kol Berisha nga Kërki, Kol Spasin nga Loshini. Bile kjoj Kol Berisha ka dhonë një shumë konsiderushme me azën e vetë të ndjerë në Gjën Berisha. Ka dhonë dy kamion, ka 25 tonë, 50.000 kg mil. Njeriu që ka dhonë mas shumëti në vlerë, kur ta kthejmë në vlerë, dhe njeriu që ka dhonë porat gashme mas shumëti është Jenos Dervishin nga Kralani i Gjakovës, ka dhonë 30.000 euro porat gashme për Kosovë. Një Skender Gogliqi a ka qenë nga Shtimja, nga Ferizoj, ka kalu një kohë, a i ka dhonë 10.000, që jenë për t'i vequ. Atëherë, për më smjumet, bërgjë dhe qytetarëve tjera, thirje, kontribut, nivel kërësie, ka dhonë Shëqata Hasit, ka dhonë një shumë konsiderueshëm. Shëqata në Hasit ka dhonë një kohë rëshdi qena, pas taj Frok Prekpalaj, Hil Prekpalaj, Besh Qoqa edhe Ismet Morina. Këta kanë qenë, dhe më honë, nëllëhesia Shëqata Hasit, edhe mështi mes bërgjë dhe basa qazim, Shehu i qëri ka qenë, ka ndimu, pa dalim, ka shëqata, ka fonde, i s'ka këshyrë, ka me dhonë. Dhe lidhja shqiptare në botë, ka dhonë rullin e vetë duke bo thirë. Ata s'ka dhonë para kështu të gashme së kërë disa, por të bo thirë e për bëllatës. Ne për vendet për ndimurë e Skandinave, vlazit Kushnini, Meselin, Zagreb, Mikel dhe Simon dhe Mikel Kushnini. Pastaj ka shëqatën e hasit e përmenda, Shqiptarët nga Macedonia që ju mesin bëshmë me smi i falenderuse, dhe ata kanë dhënë barabara se këtë ishe luftë e tyne, sepse konsideruhe luftë a Kosovës në luftë gjithkomtare. Dhe, derisa ka qëndru në bashkësinë Shqiptarët e Rijekës, edhe ishi i burgosëri politik, Lazar Krasniqi, ka qëndru aty me ato lidhjet e veta, ka bon thire, ka dhënë një kontribut. Pastaj, Nres Marku ka qenë një veprimtar që bashkë me mu ka dalë me kërku ndihma, është Mitalip Jashari në përmena. Unë për i falenderoj edhe gjitha ata që i kanë dhonë, që i kanë zerë kuleta, që i kanë dhonë parane fundit për Kosovën, dikush ma shumë, dikush ma pak, e në veçanti ata që i kanë morë rrugën, mu rështu në është e incidentarë, ata jenë matë veçantë, edhe e kanë dalu vetën që t'jenë matë veçantë. Pastaj, antarët tjerët kërësis që mështë të harrojmë, na koordinimin e kemë pasë gjithë një me kryetarin e Unionit, Ton Markun, me Agim Qekun, shefin e shtabit, kontaktet i kishin vazhdushme. Edhe gjithë kjo shka na kemi kontribu si mjetë financiare që këto i kemi qu, i kemi dërzu në dorës në shtabin e Drenicës. Kurse ndimet humanitare i jenë zbarkuar në zarë, zarës i kemi lonë hapsirë që të flasin ata për vetë. Por Zagrepi ka meritet e veta me kryetarë Mikel Markën, me sekretarin Unionit Riza Hoxha, i cili ka qenë shumë i veçantë, si në ka ndimu dhe ka fondi Velinja Treta dhe ka Unioni, dhe i kemi kryt gjithë ato së bashku. Në Split, ata ushtarë që i kemi dërgu nuk kanë qenë vetëm të rjekës. Ka qenë kontributit gjithë Kroacisë, nga Slovenia, Bosnia, por përgjegjës kemi qenë unë edhe Milejmë Shuka, të cilën e përshëndes, kurse për cjellës ka pasë Hakif Hamitin, Gani Kuqin edhe Pashka Boshin, që kanë qenë shushus të june për me i qu deri në Durrës. Në Durrës jenë rështu si pas brigada, që shi kanë ata. Do të ishte mirë të marëm edhe një loj mesajë për këta bashkëbekumtarë, edhe që ndërjojnë një sekja rrë, që dhe atë në të shkojnë një mesajë për bashkë. Është i përbashkët, përveç që është falenderus edhe një mesaj po elëshoj kështu një komtes. Sa herë që i lypë nevoja, duhet jemi të bashkuum se t'i dalim zëtë Kosovës. Me morë shemët Ukrajinën që i ka befasur botën, rinia, atyhit, qështë nuk po ikin,
po i kthehen luftës dhe po i dalin zot. Mesazhi im është që sa herë që lip nevoja për Kosovën, thash zoti jo mo, po sa herë që lip Kosova, duhet të jemi të gatshëm dhe duhet të dalim zot. Po si shok i tyre, si një personalitet që kom punu bashkë me ta, edhe që kom vazhdu, pastaj luftën shlirimtare, pjesëmarrën drejt për drejt në luftë, ma vonë edhe si ministër në kohën kur u bë ushtria, do t'i faleminderoj edhe t'i përgëzoj për punën e mirë që kanë bë, edhe mesazhi im për ta që t'jonë sa ma unik, mos t'lejojnë që t'përqahen për asnjë formë, se janë shumë të fortë edhe t'vazhdojnë që komuniteti jonë atje ta kenë një përfaqësues në parlamentin kratë, se nëse përqohen, atje është e regullume asisohet që e shfrytëzojnë rastin tjetër kush edhe e marrin përfaqësimin e aty grupit pakicav. Pra vetëm të bashkum, muj me ecë për para, të i dojnë anash ato arsyet, idhnimet që i kanë pas, edhe s'na kushton kujo që themi faleminderit gjithë atyre që kanë kontribu, se ka arsye, edhe çdo njeri prej neve e ndin veten mirë nëse dikush i falenderohet për punën e madhe që kanë bë. Atë prej asaj ana është edhe Bekim Berisha, se nuk mund me përmbyll këtë emision pa përmend që ka qenë edhe pjesë e luftës të Kroacisë, Afrim Shureci, Leopardi që i kanë thonë që ka qenë edhe i plagosur, pastaj Idris Balaj, Togeri që kanë ardhë prej asajone edhe kanë vazhdu luftën, Bekimi është plijun në Junik, në atë tetën që atë pjesë këmë pas rastin me taku dhe drejt për drejt në vijat të frontit, po vërtet ka qenë një luftetar që s'ka pas ushtri në botë, që s'ka pas dëshirë të ketë në radhë vela. Lufta që u zhvillua në Koshare, Pashtrek, Drenic, Përdrini, Has e ku do që u derdhe gjaku i Liris, ku përmes më të madhe të sakrificës bënata, prandaj Liria është emri, fryma dhe vet ardhëmëria Kosovës.